Nafta po qëndron në rënjë të leh në sesionin e Europian duke e dhëm fund 3 ditve me radhë në rritje. Me gjitha të humbjet po kuvizohen nga dopsimi dolarit Amerikan, nga tensionet në lindin e mesme dhe nga optimizmi për bisedime shëba kin bi trektin. Presidentët e shtetet bashkuara dhe kinës, Joe Biden dhe Xi Jinping, do të takojë në forumin e bashkëpunimit ekonomik të Azi në San Francisco. Nafta brende Londrës po trektohet edhe sot në mbi 82 dolar për fuqin, ndërsa nafta bruto amerikane po trektohet në rrët 78 dolar për fuqi. Ushtria Izraelite tha se forësat e saj po kryenin një operacion të mërkurën kundra masit bërë spitalit më të mathë gazës Al-Shifa. Ndërsa të martën, presidenti i shtetëve të bashkuarat Joe Biden tha se po zhvillon të diskutimet për ditëshme për të siguruar lirimin e pengjeve që mbajnë nga Hamasi dhe shpreu besimin se kjo do ndodhë së shpejti. I mesetorët po presin edhe dënat e administratës për informimin bi energjin në shtetet e bashkuara, e cilë do të publikoj raportet e dy avet fundit të mërkurën e kaluar nuk u publikua raporti për shkak të një përditsimit të sistemit. Për javën që mbyllë më dhjetë në nëtorë, analistët parashikojnë se rezervat e naftës bruto do t'jen rritur me rreth 1.8 milion fuqi në limet dëna dhe publikuara nga Institutja Amerikani Naftës të Martën. Ndërko parashikimet që rezerva federale mund të ullë normat e interesit pra mver në ardshme e dolarin Amerikan në nivel më të ullët në dy muaj e gjusëm kundre të shportës me gjash valutat kryesore nërkomtare. Një dolar mi dobot mund të rizë kërkesën për naf duke e bërë atëm më të lirë për blersit që përdorin monedat e tjera.